Partia Demokratike e refuzoi edhe formulën e kompromisit të propozuar nga Shtetet Bashkuara e Bashkimi Evropian përmes ndihmës sekretares Victoria Nuland. Pasi u rroganisi kokë shqiptarëve dhe aleatëve strategjik të Shqipërisë me nenin 88 dhe mori pik e presje. Atë që kërkoi, nxori një bish tjetër. Duke ngritur pikpyetjen e pabesueshme mbi besueshmërinë, integritetin dhe rolin e partnerëve ndërkombëtar në procesin e skanimit të prokurorëve dhe të gjykatësve shqiptar. Nuk u befasova unë dhe nuk u befasua askush që e di mirë se në çbark flë lepuri i frikës nga drejtësia, i cili është kryekshilltari i opozitës për reformën drejtësi. Frika. Por sigurisht u befasuan dhe zhgënjyen alatë të Shqipërisë, të cilët janë investuar masivisht, si kur më parë, për një reform në Shqipërinë e çerek shekullit fundit. Kërkesa e re e Partisë Demokratike dhe klithma e djeshme e dëshpërimit gjuhën e Shqipërisë për mbrojtjen e suverenitetit të vendit nga rreziku i ri euroamerikan janë dëshmia ulëritse e të vërtetës se opozitarët tanë nuk u zhytën në ujin e Venecias për të nxjerrë sistemin e drejtësisë nga goja e peshkaqenit që donë të kapë të drejtësin për mes reformës. Pretendimi tyre, minenin 55 në dimër, dhe pastaj nenin 88 në pranverë, ishte vetëm një alibi, e montuar me iden se ne nuk do të hapim rrugën e një kompromisi që si do qoftë tek e fundit, nuk e të cënon thelbin e reformës. Dhe kur kjo alibi ra, si një kështjel në rërë, me vendosin në tavolin formulës kompromisit, nga ndihmës sekretare e shtetit, Partia Demokratike kërkoi 48 orë kohë për të marrë veten dhe për të ndërtuar një alibi të re. Këtë herë, edhe më absurde, se e para, rreziku euro-amerikan. E ndihmuar nga sovranist që varen prej parave të pa deklaruar në media, ajo ka nisur një përpjekje të dëshpëruar për të bindur shqiptarët se vettingun e prokurorëve dhe gjykatësve, Shqipëria sovrane mund të bëjmë më mirë duke hedhur në dorë Gjin Drecës apo Vladimir Jonuzit, se sa operacionin ndërkombëtar të monitorimit, i cili, si pas saj opozite, të mbërthyer nga paniku i një fsheset hekurt në sistemin e drejtësisë, na qënë ka kërcënim për suverenitetin e Shqipërisë. Në fakt, po, ka një të vërtetë. Përfshirja e partnerëve të Shqipërisë në këtë reformë përmes procesit vettingut është një rrezik i papërballueshëm për pushtetin sovran të korrupsionit mbi gjykatat tonë. Për pushtetin e vrasëve të drejtësisë me çekiç kokës, minëna të veshura në të zeza për djemë të vrarë nga krimi shtetëror apo krimi ordinar, mbi vajza e gratë dhunuar nga kriminalet liruar prej gjykatësisht po aq kriminal, mbi familjet grabitura
dhe të zhveshura nga dreta dhe pronsis, nga një band grabicish, të veshur me togën e zezë gjukacit. Me një popull tërë që rënqethet, sa herë duhet marë rrugën drejt një dere gjukate. Është vërtet, është plotësisht e vërtet. Vettingu, i mbështetur nga ndërkombëtarët, u aheq për gjithmonë çekiçin nga dora këtyre kriminelve. Dhe shëmb një pjesë madhe të pushtetit sovran të korrupsionit politik e financiar i drejtësinë në Shqipëri. Them një pjesë madhe, sepse lufta me korrupsionin drejtësi fillon me Vettingun, por nuk mbaron me Vettingun. Këta opozitar të tmerruar nga drejtësia, dhe i në pikën që ka nisur tani më luftën dhe me aleatët strategjik të Shqipërisë, nuk duan të adin fare për një të vërtet sa të thjesht aq të rëndësishme për këtë reform. Kjo nuk është një reform sociale apo sportive, që ne, bashkësia jonë këtu në Shqipëri, mund të bëjmë vetë dhe mund të bëjmë për vete. Kjo është një reform për Shqipërinë Evropiane që duam të ndërtojmë dhe të antarësojmë Bashkimin Evropian. Dhe në reformat tilla, suvereniteti ynë është relativ, jo absolut, sepse nuk ka vend Bashkimit Evropian, apo që kërkon të antarësohet Bashkimin Evropian, që të ketë suverenitet absolut për t'i lexuar dhe të kuptuar si doj normat, standardet, kërkesat e Bashkimit Evropian. Nuk ka vend ish komunist që të jetë antarësuar në Bashkimin Evropian, duke zgjedhur çfarë i pëlqen dhe duke refuzuar çfarë nuk i pëlqen nga reformat modernizuese të procesit të ndarësimit. Kjo është një prej tyre. Nuk ka reform drejtësie të zbatuar në vendet e reja të Bashkimit Evropian ku të jetë përdorur shpata e suverenitetit për të mbajtur jashtë kështjellës korrupsionit drejtësisë partnerët ndërkombëtar. Se valë Bashkimi Evropian ka vënë si kusht reformën drejtësi për të hapur negociatat për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sepse pa këtë reformë, ne mund mbetemi sovranë, brenda shpisonë, po s'ka shansë të rokasim për negociata që të hymë në shpinë e madhe të Evropës Bashkuar. Pa këtë reformë, ne do të mbetemi në brapa derës sa asaj shpije të madhe, që ka frymzuar rrëzimin e diktaturës, a ju kujtohet, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, kjo është Europa. Dhe ka motivuar kombin ton në rrugtimin e mundimshëm të këtij çerek shekulli. Ndërsa duke refuzuar këtë reformë, ne jo vetëm do të mbetemi në brapa derës, por do kthehemi në një hije shumë të dyshimt në mes të Europës. Do të shihemi si një vend i sunduar nga frika të korruptuarve dhe si një popull i nënshtruar ndaj pushtetit sovran të korrupsionit. Do të humbasim të tjera vite. Askush nuk e llogarit dot sa. Por të rikthyer këtu ku jemi sot në këtë moment, në syt dhe në mendjet e aleatëve tan strategjik, një hap larg nga hapja negociatave me Bashkimin Evropian. Kam dëgjuar që sovranistët tanë kanë arritur deri në absurdin që thonë çka duhet në Bashkimin Evropian. Pse budallë janë britanikët që dolën nga BE-a. I kam dëgjuar të komentojnë të fyer në sedrën e tyre patriotike, si ka mundësi të lejohet marrja e pushtetit gjyqësor nga ndërkombëtarët. Apo madje të ngrenë dhe kore marrëzie duke predikuar se sa të aftë jemi ne për ta bërë vetë të punë. Madje njëri syresh thoshte, po sikur ndërkombëtarët të na dalin të korruptuar njësoj si tanët, kujt do t'i ankohemi ne? Natyrisht. Ndërkombëtarët nuk merren dot në telefon për t'i thënë kaloe gjonin, ma ki kujdes gjinin,
Ma shiko pak ladin. Është një jonuzaj, jonuzaj. Mirë është kaloi. E si këto. Këto së bëndë do më në mundë. A mund të ma thotë kush pse nuk e bëm ne 25 vjetërisht këtë punë kaq të dobishme që sot po na thonë që e bëjmë vetë. Jemi sovran, kemi njerëzit tanë, s'mund t'i fyem, këto kokat mëdha, dhe jo pastaj t'ja ofusim kokën në morsën e kontrollit ndërkombëtar. Pse u zvarritëm ne, çerek shekulli, në për arat, e në për fushat e korupcionit, dhe ndërtuam mund mes të sheshit një sistem që është më i korruptuar, më i diskredituar drejtësie në gjithë kontinentin Europian. Dhe tani, kurse bëm do të 25 vjetë në radhë, si mund të bëjmë në tani? Pastrimi të sistemi drejtësisë nga kjo korporat të pasurish, që po të mblidhen bashkë, e blejnë dhe Lionel Messi dhe e sjellin të lozi me kamzën e Xhelal Mziut. E gjitha kjo është njësoj si të thuash, ne duhet të luajmë, duhet të kemi sovranitetin tonë mbi rregullat e lojës. Duhet të vendosim ne që për masash duhet këtë fusha, sa i gjatë duhet jetë porta, dhe i ku ka drejt portieri ta kapi topin me dorë, dhe madje mundësish që ose bëm gorin vetë, të kemi drejtën t'ja fusim me dru portieri të kundështarë, dhe e vetëm kaq, ose mund në arbitrojnë të huajt. Ne duhen arbitrat tanë. Unë fakt e kam ditë që zhvitin e parë, që do vinte kjo ditë sot. Ja u kam thënë, gjithë, edhe partnerve tanë, që kur të vi pragu, kur të vi draftit e pragu i kuvëndit, do shojmë që do shojmë. E po të gjëmë që po të gjëmë. E kam ditur që do gjëndëshme përbalë murit frikës dhe kushëzimeve absurde dhe partizë moratike. Po t'ju them drejtën, s'mut marë meritën që në ka shkuar mëndja se në bjatë murë frike do vareshin fletrufera për rezikun euro-amerikanë. Këtë se kam parashikuar. Sepse gjithë kohës, opozita ka kërkuar përfshirjen e plot të ndërkombëtarve. Si garanci për të mbrojtur drejtësinë nga kthetrat e mia. Tani na doli që problemi që nga kthetrat e mëdha superfuqive që duan të turren mbi qingjat e butë sistemi drejtësis dhe t'i hanë duke në i marë nga vafa që me zije mblodhëm, me zije ngritëm, me zije mbajmë, duke gjuar të flasim për qartë, për nevojën për konsensus, edhe pas i pranuam pik për pik dhe numër për numër, gjithë shka që rëkuan në emërt në 88, unë kam bërdje një propozim të ri, cilin duhet a përsëris qartë dhe prerë, se dje ishte me 120 gërma në Twitter. Ne jemi gati të votojmë në 21 korik, çdo gjë që partia demokratike do të fusë në draftin e reformës në drejtësi me kushtin që të pranohet nga shtetet bashkuara dhe bashkimi evropian, se është në përputhje plot me standardet e kërkuara nga Shqipëria për reformimin e drejtësisë në Shqipëri në funksion të vijimit të integrimit evropian. Ka më qartë
dhe më shumë konsensus se kaq. Kam marrë një raport të komenteve mbi këtë propozim dhe të thënë drejtën kam qeshur shumë me sovranistët që ishin rritur të jepin lajmin se më në fund u dorëzova venderi i Shqipërisë i nëpërkëmur nga unë bashkëpunim me ca zyrtarë të huaj të dorës fundit, në kumto ambasadorët, se këta flasin me kokat e mëdhaja, që në fakt s'ka kokë madhe në botë që më merë vesh më se që kërkon Partia Demokratike, tani, nderi, u vënë vënd. Shumë mirë. S'duat merë me ta. Po kam një mesaj për t'i përcjellë çdo qytetari dhe qytetarët e Shqipërisë që ka drejt vote. Me 4.4 milion shqiptarë. Si dhe çdo shqiptari dhe shqiptare që nuk e ka në shtetësinë Republikës së Shqipërisë, po e do reformimin historik të drejtësisë në të vend. Unë dhe bashkëpunëtorët e mi, për reformën drejtësi, kemi bërë gjithçka kemi në dorë. Që reforma tjetë e thellë dhe tjetë shliruse për drejtësinë në Shqipëri dhe mundësisht të miratohet bashkë me opozitën. E kemi shteruar gjithë fantazinë tonë për gjetur zgjidhjet pranueshme për opozitën dhe i kemi bërë të gjitha lëshimet e mundshme pa e prekur thelbin e reformës. Por, pasi kemi bërë dhe lëshimin e fundit, duke e akomoduar plotësisht kërkesën e opozitës për nenin 88 dhe duke e krijuar kushtet që dali nga uji i Venecias, të thahet, të vishet, të vinë parlament dhe të votoj e lumtur, gjëni përbalë një ftese për të filluar luftën bashkë me Partinë Demokratike, kra për kra, kundër Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian. Vetëm kështu e kuptoj unë dhe e kuptojmë ne kërkesën në emër të sovranitetit vendit për të përjashtuar partnerët tanë ndërkombëtar nga pjesëmarrja në procesin themelor pa cilin reforma mbetet pa themele të vetingut, të prokurorëve dhe të gjykatës. Si shpalli lufte, ndaj atyre që nuk po kërkojnë të pushtojnë Shqipërinë në fakt, se Shqipërinë kanë pushtuar të tjerët, ata që dridhen nga reforma në drejtësi, dhe që u dhigjen nga frika, se do lëshojnë instrumentin themelor të pushtimit tyre që është sistemi korruptuar të drejtësisë. Jo, partnerët tanë po kërkojnë të na ndihmojnë për të pastruar sistemi të drejtësisë në Shqipëri dhe të na përfshin në gjirin e tyre duke na ulur në tavolin edhe në Bashkimin Evropian njësoj si që jemi të ulur në NATO. Prandaj këtë ftesë që ne të bëjmë i bashkë si shqiptar, si patriot, sovran, dhe t'i vëmë kufirin të thana, Shtetë Bashkuar dhe Bashkimin Evropian, ne konsiderojmë një marrëzi, e cila do të hyjë në historinë e marrëzive të politikës shqiptare. Dhe nga tjetër, ne nuk pranojmë më të qëndrojmë në një proces absurd negocimi, vetëm e vetëm, që të japim Partisë Demokratike mundësi, të vazhdoj të gënjejë shqiptarët, se si jemi ne që duam kompromis, po përkundrazi, jemi ne që e pengojmë kompromisin. Jo, jo fare, fusha është e lirë, dhe dhëndë zoti që lepuri në barkun e tyre të bëhet luan, dhe ata të vinë, të votojnë reformën drejtësi, pasi të kenë hequr apo shtuar çfarë të duan në draftin e reformës, dhe produkti kësaj ndërhyrje të fundit të vlerësohet nga Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian si plotësisht i pranueshëm. Dhe Shqipëria të duartrokitet ndërkombëtarisht dhe të marrë ftesën për të hapur negociatat. Këto po i them si pasojë, jo se duhet që na e siguroj lepuri i Berluan që dhe do marrim deklaratë për negociatat. Jo, fare. Thjesht, kaq, të pranojmë, po, kjo është reforma, jeni në rregull, votohet. Qoftë se Shtetet Bashkuara
dhe Bashkimi Evropian. E pranojnë këtë, po dhe e shkruaj çat doj aty. Çat doj. Deri në 21 korrik, çfarë të doj? Do t'ja kalojmë pa procedurë, pa diskutime, dhe do i themi, madje, shumë falinderit se na shpëtove faqen që po na nxjihet për ditë për shkakun tënd. Unë vetë nuk e besoj që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë gati t'i thonë lepurit luan, nëse është lepur dhe nuk është luan. Dhe të pranojnë shtrembërimin e skeletit të reformës. Sepse nuk janë ata që duan të integrohen me Shqipërinë. Mos ta harrojmë këtë. Nuk ngelen mbrapa nesh duke na u lutur aman na integroni dhe ne se duam të ikim si britanikët, po s'kemi ku shkojmë. Të vim te ju. Dhe ta bëjmë Tiranën qendrën e botës. Po jemi ne që duam të integrohemi me Bashkimin Evropian. Por nëse Bashkimi Evropian do të dorëzohet, do të pranoj se ka ardhur koha që të bashkohet me Shqipërinë për ndërtuar një model të ri drejtësie, të mbështetur mbi korrupsionin, atëherë ne do flasim prapë. Patjetër. Do të dalun, do të them çfarë mendoj. Por reformën nuk e pengoj. Ndërkohë që mund ndodhë ndryshe, dhe nuk dhe këtë kam shumë sigurisht mbase në kushtet e reja që krijon ky propozim i ri, fusha është e lirë, s'ka asnjë palë që pengon. Partia Demokratike ndizet në një shkëndi genialiteti. Dhe na vjen vërtet në një zgjidhje që deri tani se ka kap dot askush që jo vetëm tjetër pranueshme, por ta përmirësoj draftin, të na gëzoj të gjithëve dhe të gjithë bashkë përpara për të vazhduar me reformën me hapat e tjera. Kështu që unë e ftoj Lulzim Bashën nga sot dhe deri në orën 10 të datës 21 korrik kur fillon seanca, të më njoftoj me një herë në çdo orë ditës dhe në çdo orë natës. E ka numrin tim telefonit për të takuar nëse ka ndonjë të re që konsiderohet e pranueshme nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Unë do ta votoj, ne do ta votojmë pa kërkuar ndryshimin e asnjë presi. Ky është konsensus me firmë këtu mbi letër të bardhë. Të shkruajnë çfarë të duan, mjafton që ajo që do të shkruar këtu të ketë dy vula. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian. Shumë faleminderit dhe le të presim.